kam patur bisedë gojja të tensionuar mbrëm me kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialdemokrate, që nuk janë pajtuar me lëvizjet e tij që i ka bërë me tërheqjen e tij nga kreu i socialdemokratëve dhe nga kreu i qeverisë. Ja kam bërë me dije pozicionet e forta të Bashkimit Demokratik për Integrim. Këto janë zgjedhje lokale, këto janë interesa lokale. Ne para një viti kemi fituar zgjedhjet e përgjithshme. Zgjedhjet e përgjithshme përcaktohen politikat e larta shtetërore. Dhe ne kemi fituar mandat për të drejtuar politikat e shtetit. Kështu që edhe sot kam patur përsëri bisedë me zotin Zaev, me çka i kam thënë që nuk mund të bëjmë kompromis me çështje madhore, që ai të bëj tërheqjen, do shqyrtohet në partinë e tij ky vendim që për mendim timin është i paarsyeshëm dhe i ngushtë.